Jemi përsëri drejt për drejt, shikues të ndëruar, është momenti një bisede në studio, si që anonçova pak më parë, me analistin Fatos Lubonja. Përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se gjeta. Do doja fillimisht një koment tuajnë si qytetar, si prind, për atë çfarë ndodhi dje në Himar, në Potam të Himarës, tragjedin, vrasjen e vajzës 7-vjeçare, për të analizuar më pas edhe gjitha qëndrimet politike ose jo për ngjarjen. Po, është ngjarja dhe janë komentet edhe gjithçka, reagimet e ndryshme që bëhen një ngjarje për mua që ndjej nevojën t'i komentoj. Ideja ime është këtu, që ka një pashkryeministri që e quante kafshëri reagimin e një pjesë opozitës e tjera tjera. Por nis nga kjo. Dhe mund duke si një ngjarje, dhe problemi është këtu, është kjo një ngjarje rastësore që tash e egzagjerojmë se na duhet politikisht në opozita, apo prapa kësaj ka një fenomen, kjo kafshëri e njerëzve, sepse dhe reagimet në rrjetet sociale, ka një burim më tepër, apo është thjesht një urrëti absurde, apo një militantizm. Unë gjykoj që ka një problem këtu, në këtë ngjarje, që është për te aksidentit, se aksidente mund ndodhe, pa dyshim. Dhe problemi që ndronë në atë që këtu kemi të bëjmë me njerit policis, që ka një skaf dhe që thyen të gjitha regullat dhe ligjet me këtë skafin. Dhe të themi, është ky një individ, apo është kjo një kultur që është krijuar e njerëzve që qeverisi. Unë mendoj që ky është problemi. Këtu prej kohësh, por mendoj që në periudhën e fundit është edhe rënduar, shtetin e kanë kapur të fortët. Ata që nuk pyesin për ligjin, ata që i vënë koburën dhe policisë, bile, si në Elbasan, dhe që kanë një mbrojtje nga shteti për shkak të bashkëpunimit me shtetin, këta të fortë, që nga njerë hynë edhe në polici, nuk e njofë të personin së hynë gjithandej, dhe ndjehen sigurt për të bërë arrogantin, për të bërë, pra, këtu në Shqipëri, në qofse ka një pak najsi, nuk është thjesht vetëm kjo ngjarje, sigurisht tragjike për familjen, që vdiq ajo vajza, por se i cilit i bën jehon diçka që i ka ndodhur atij. Unë lexova reagimin e Blendi Gonxhës, që nuk njihet si kundërshtar, përkundrazi. Ai bënte një përshkrim të asaj që vërtet ndodh në ata njerëzit me zinxhir që i quante në qafe të prej ari, që kontrollojnë gjithë shka, që s'pyesin për gjithë shka, që ngrën muzikën, që dhunojnë të tjerët. A i ka paka shumë ta njerëz në transport rrugor, sepse a i është drejtor i përgjithshëm i shërbimeve transportit rrugor. Pra i ka këta njerëz, se këta me zinxhir nuk janë vetëm në det. I ka dhe në rrugë, nërpoj që... Po i ka, po a i tash i merët me patenta, se s'po merëm me gonxhen, po merëm në këtë periud, fare, asë një ugë, asë në detë, asë gjë. Pse? Sepse është dhuna e këtyre të fortëve që kanë kapur plajët komplet, që së të mbron policia kur këta hapin në muzikën edhe së pyesin, që do mëndë bëjnë aktet tila. Në këta aspekt, pra, kjo shihet gjithandej, shihet në Tiranë, s'ke nevojë, të fortët të... zënë parkim në makinës tyre, vërë një trekënd shë aty me hekur, me dry, dhe thonë, kjo është parkim ime, edhe pse është shesh publik. Bëjnë ndërtime pa leje, të fortët, të lidhur gjithmonë me pushtetin. Pra, është gjithë kjo atmosferë që e bënë më të nxehtë këtë ngjarje dhe jep, dhe më thënë, këtë reagim të njerëzve. Unë mendoj që kështu duhet parë, jo thjesht si ngjarje në vetë vete. Po pa tjetër, është një ngjarje që në i farë mënyre duke sigur ka derdhur kupën në vazhden e ngjarjeve të papërsëritura dhe që rikthen dhe njerë në qëndjer të vëmëndjes mos respektimin e ligjeve. Pra, unë bëra një kërkim dhe ligjet janë. Ligjet janë të miratuara nga qeveria, VKM-t, pra vendimet e këshillit ministrave janë, si për shëmbull, vendimi numër 321, datë 28.5.2014, për sigurinë në det, plaje,
në ujrat e brendshme në thellësi të territorit dhe gjatë ushtrimit të sporteve ujore. Është një VKM e nxjerrë nga qeveria dhe ku përcaktohen qartë edhe detyrat dhe institucionet, pra detyrimet e institucioneve përgjegjëse. Ngarkohen një sër institucionesh për ta ndjekur dhe për ta zbatuar këtë vendim, ku duhet aty ato vizimet për kace, duhen bovat në ujë, duhet që këto bovat, këto vendet mos jenë aty ku bëjnë plazh njerëzit, në mes të njerëzve ti vendos dhe vjen me motora apo me skafe, se kjo është çmenduri. Po, atë thash dhe më herët, nuk është se neve na mungojnë ligjet. Ligjet neve ndoshta i kemi të standardeve evropiane. Gjëja më e kollajshme është bësh ligjin në letër. Gjëja më e vështirë është që këto ligje ti respektosh. Ajo që ndodh këtu është pikë, edhe pse janë ligjet, këta të fortë që quajtë, a këta që janë të mbështetur nga pushteti në një mënyrë ose mënyrë tjetër, këta nuk pyesin për ligje. Dhe kjo fillon nga lartë, nga kryeministri i pari e me radhë, që s'pyesin për ligje. Dhe këtu, qofse do t'i bëjmë një analizë qik më thellë, qofse mund t'i hymë këti fenomeni, më vjen ndërmend një thënie e Havelit që kam cituar edhe herë tjetër, që kur thonë, çdo vend, çdo popull ka qeverinë që meriton, e merr në analizë. A duket sikur kështu jemi ne, këta kemi ne, ata thyen ligjet, edhe këta. Por Haveli e ka kundërshtu këtë ide duke thënë që varet, ideja është që edhe jo vetëm qeveria është pasqyrë e popullit që ka, po dhe populli mund të bëhet pasqyrë e qeverisë. Atëherë kur njerëzit që janë lartë fillojnë të shfaqin virtyte, shfaqin, si thuash, sjelljet më të mira dhe jo më të qija, atëherë nxitet dhe populli bëhet pasqyrë këtyre. Kur ti tani merr kriminalët edhe mbrohesh me kriminal, siç është ajo ngjarja e Elbasanit, se kjo për shembull është shumë e vogël në krahasim me atë të Elbasanit dhe askush nuk jep përgjigje aty. Ke parë? Domthonë kanë shkuar, i kanë vënë ata njerëzit që shoqëruan Edi Ramën para ca kohësh dhe kërcënuan njerëzit që protestonin, shkuan i vënë kobure në kokë policismën, kriminalët. Atëhere, kur ti sillesh kështu, pra me të fortët, mban pushtetin, dhe thua jam krenar për ju, atëhere, ata të fortët do të marin zemër kudo që t'jenë. Ata të imitojnë ty. Në këtë aspekt, qeveria ka përgjithësi shumë të mëdhaja edhe në këtë ngjarje, ose kjo ngjarje është një tregues. Pra është modeli që jepet nga lartë, nga kohë. Është modeli që jepet nga lartë sigurisht, jo pse shqiptarët janë vetëm të mirë, kanë dhe anët e tyre negative, pa dyshim, dhe këtë dhunë dhe atë më të forti, se ju e keni parasysh që ka ndodhë këtu. Këtu, çdo i fort, vë një gardë, vë një gjë, ata që zënë ato parkimet publike, jam këtu, thotë, mos guxo ti, se po guxove, unë e di ti se çfarë bëj unë, kupto? Kjo është një kulturë shqiptare. Problemi është që ata që kanë ardhën pushtet, nuk vinë me idenë që unë këtë kulturë do ta luftoj duke shfaqur një kulturë tjetër, edhe duke i luftuar këto fenomene, se kam gjithë instrumentet e pushtetit, por janë ata që bëhen promotor vetë të kësaj kulturë dhe bashkëpunojnë më shumë me këta lloj njerëzish. Ky është problemi. Kjo i ka zemëruar njerëzit sepse e ndjejnë ditë për ditë që kjo situatë është e rrezikshme dhe po është dominuese dhe doja dilja edhe këtu që njerëzit në një farë mënyre kanë humbur dhe shpresën që shteti reagon, sepse është ajo që thua ti që është i kapur. Pra, sepse le themi reagimi më i natyrshëm është që ti kur sheh një shkelje, kur sheh një motor ujë që bën xhiro aty manovra të rrezikshme në breg, ti e xhiron, se tani janë gjithë me telefona smart, dhe raporton. Ose kur sheh një uzurpim parkimi, ti e filmon ose e fotografon dhe ja çon bashkisë. Po. Njerëzit këtë kanë përshtypjen që nuk e bëjnë, ose të paktën e bëjnë dhe e hedhin në rrjetet sociale, ose e çojnë nëpër këto portalet që pastaj i shfrytëzojnë sipas mënyrave të tyre, ose e bëjnë dhe shohin që nuk ka reagim nga institucionet. Unë do thoja se kjo është më e keqja, kjo e treta. E bëjnë, se ka dhe që e bëjnë, dhe shohin që nuk ka reagim nga institucionet. Pse? Sepse ata të fortët kanë në i ganjë të institucionet, se nuk e kanë marrë kotë kurajon për të bërë zaptim në parkimit, apo zaptim në plajit, apo sjelin gomonen, si që ka sjel ky,
atje, më bën gjë mua, sepse unë një telefon bëj edhe thonë, kthejani, filanit. Ky është problemi. Dhe selektiviteti, pra, i mërzit njerëzit, akoma më shumë, sepse jo të gjithve, se po t'ishte ky një qytetar, supozojmë që, po them, kot kishte ardhur nga Britania, siç kishin ardhur dhe ata që patën viktim vajzën, dhe kishte një gomone, kishte marrë dhe po bënte, nuk do bëhe kjo zhurmë, do thuaj ç'ish ky morçan këta që vinë dhe nga Britania bëjnë kështu. Po problemi është që ky figuron si njeri i policisë apo jo, dhe këtu pastaj e komplikohen gjërat. Sepse i shkon ideja tek arroganca e shtetit. Edhe te reagimi vet atij, sepse ai është filmuar dhe fotografuar, reagimi i personit, që të mos merremi shumë me personin, po të merremi me fenomenin, po dhe reagimi i personit nuk është ndër më të lëndë të lavdërueshëm. Unë se kam parë personin, nuk e kam parë, them drejtin që ta komentoj, sepse aq sa munda të informohem, po këtë reagimin nuk e kam parë. Po e marr me mend se njerëz që vendosen që hyn atje në këtë mënyrë, e din që janë shkelës ligji, aq më tepër që është polici, zotri. E di që është shkelës ligji dhe spyhet fare. Atëherë, por siç thash, ne shkelje ligji, shkelje të kushtetutës i kemi normë. Merë shiko, dalim të historitë e mbaja, inceneratorët e me radhë, se s'po i përmënda Elbasanin, shkeljen e aso sot e kësaj ditë, ata që i kanë vënë koburën policisë, nuk dije se kush janë. Se pyetja është, po i kthejmë prapë se ngjarje, ore mirë se u trëmbën ata të policisë. U trëmbën, më vure koburën ti në kohë, do trëmbën mund, se nuk është e kollaj. Apo jo? Por në basi maroj historia. Pse s'reaguan ata? Ure më ka ardhë njeri, më ka vënë koburën kokë. Si mund t'i lë unë ata që më vënë koburën kokë? Tani që i mora masat, nuk më kapin më në befasi, se jam polici, jam shtetë. Ankohem diku, kam prokurorinë. Jo, prokurori shkon tek spagua i prokurori që gënjeu, gënjuen pra dhe vazhduan historinë. Ky është problemi i degradimit të shtetit. Nga këta njerëz me kobure që kërcënojnë pjesën tjetër të pafuqishme. A mos ndoshta kemi të bëjmë dhe një me një lloj problemi social këtu, pra përveç kësaj pjesës së degradimit, një problem social që ka të bëjë me, le të themi, në përgjithësi me degradimin e shoqërisë, me goditjen e vlerave të familjes, etj. Si këto. Pra se kemi sjellje këto sjellje të arrogante, patjetër që kanë mbështetje aty lart, pra kanë mbështetje të shtetit. Por mos ndoshta ka të bëjë edhe pak me pjesën sociologjike, me pjesën kulturore. Si po, pa dyshim ka të bëj me njeriu që kemi edukuar në këto 30 vjetë, që nuk ka mësuar atë që është norma kryesore e një sjelljes, që mos i bë tjetrit atë që nuk do të ta bëjnë ty. Dhe respekto ligjin, se je i barabartë për para ligjin. Tek ne është një kulturë që po të jem më i fortë se tjetri, mund të bëjë çdo gjë, e para. Dhe e dyta, në qoftë se ka një ligj, ligji s'është për mua, sepse unë ligjin e ka për të zej, pasi unë kam shtetin, i cili është ai që duhet të, unë kam gjykatat, unë kam, në mënë, është e mpleksur kjo punë. Po kjo duket edhe në sistem arsimor, më falë që të ndërpres, pra edhe aty ka, është goca apo djali i filanit, është quni i prokurorit, është djali i gjyqtarit, është quni ati biznesmenit të njohore tjerë, pra kjo kultivohet që në shkollë kjo lloj ndasije që pastaj fillon edhe hiperbolizohet edhe përfundojmë në të tilla situata. Pa dyshim, dhe këtu gjithë problemi është veza pulën, pula vezën, dhe më thënë, nga e marin këta fëmi, këta edukat, e marin nga shoqëria, nga prindrit, shojnë qeverin, apo e kundërta, dalin këta njerës dhe këta pastaj hynë në qeveri dhe kanë vepruar, si që kanë vepruar më herët babalarët e tjera, që duke pasur shtetin, ndorë kanë bërë që asë kanë bërë. Tu është pa dyshim një kulturë që si mund ndryshohet.
ndryshohet edhe nga lartë dhe nga poshtë, do thoja unë, do më thonë, sa nga protestat e njerëzve poshtë, aq edhe nga njerëz të iluminuar lartë, të cilët e ndjejnë që nuk duhet të ndodhë kjo. Për fat keqë, nuk i kemi të dyja. Jemi në një situatë ku shumica e njerëzve, pse po ikin shqiptarët, nëse nuk ka luftë të sinqeri, nuk ka, apo jo. Edhe as në i varfëri, kështu të madhe, nuk ka. Po pikrish nga kjo po ikin, sepse e ndjejnë që është një vënd ku zgjë do drejtësi, ku duhet të korruptohesh në një mënyrë ose tjetër që të mund të mbijetosh ekonomikisht, bilet mbash familjen, ku duhet të poshtërohesh, ku të keqtrajtohesh, dhe të gjitha këto i bëjnë që të shkojnë diku në një vend tjetër ku këto gjëra, edhe pse je i panjohur, fare, bile jemi e gratë, janë ca rregulla, janë ca rregulla që ty të bëjnë të kesh më dinjitet. Unë jetoj në Itali, pjesë tjetër, po, që ka probleme sa duash, por gjithsesi, ajo që quhet barazia para ligjit, në një farë mënyre, është, nuk guxojnë aq kollaj që dikush që ka një pushtet, të mund të abuzoj me pushtetin se unë jam filani, jo se së ndodhë, po jo në këto nivele dhe bëjt një skandal shumë i madhë. Po pa tjetër, sistemi shëndetësor, sistemi arsimor, nuk janë të krasushëm me këto këtu. Pra, dhe man, të gjitha janë që, të gjitha janë kjo diferencimi madhë që bëjmë, se përmënd dhe disa erë sistemi arsimor, po për shemull edhe gjithë kjo diferencim që bëjmë ne, midis shkollave private, bile dhe të shkollat private, si që thonë, janë ata që bulizojnë të tjerët se janë më të pasur, që shkojnë me makina, që janë të fort, i kanë prindërit të fort, të pasur, dhe të tjerët që rrinë, dëmën, në përshkollat publike, ku s'ka, nuk ka, dëmën, nuk e disa veta janë në një klasë, gjithë ky kult i ati që është më i pasur, më i fort, që bjen kundështime edhe me gjithë frymën, që po themë, në i fa mënyre, jo se s'ka, dhe përëndimi ka probleme në këtë drejtim, pa dushim. Por, ajo fryma që jemi gjithë barabartë për para Zotit, që vjen dhe nga krishtërimi, apo jo, apo për para ligjit, që vjen nga revolucionin francez e këtej, që shkatroj aristokracinë, kjo frymë, këtu të ne është shumë e dobët. Njerëzit luftojnë për të kapur shtetin, për të bërë këto që bën ky, që ka bërë ky në fund fare. Ndërkohë, e prekëm pak në fillim reagimin e kryeministrit. Reagoi dje, reagoi edhe sot, ka një sër reagimesh aty brenda, e quan një nga sezonet më të mirë turistike, një nga sezonet më të sigurt etj. Dhe sulmi që i bën, pra, nuk po merremi me pjesën politike, sepse pjesa politike, pra, sulmit që i bën dyshes Meta Berisha, por edhe medjave, një pjesët të medjave. Po është në natyrën e ti, po dhe në kulturën tonë, thyre e pasqyrës. Në gjithë në fillim, kanë thënë opozita, është pasqyra ku shojmë veten, medjat duhet jenë pasqyra ku shojmë veten, duhet i respektosh si pushtetet ndara. Por, kur ti gjithë shka e ndërtonë në bi propagandën, në bigi njështërën, atëhere sigurisht që nuk i do pasqyrat, do t'i thyesh. Këtu në këtë rast, opozita e ka përdorë pa dyshim për qëllimet e veta politike, mundë dhe ta quasht e egzageruar. Por ti shiko problemin që ke, më thellë, këto që thash unë, si ka mundësi që këta të fortët kanë kapur gjithë shka në këtë vënd, që raporti ka mundë me këta të fortët, i kam përkraru unë këta, i kam përdorë për të vjedhur vota unë këta dhe s'kam që a i u bëjë sot, i luftoj dot apo si luftoj dot. Ky është problemi, me qënëse a i nuk e shef dot kështu, kapet të kjo Asaliu, Ilir Meta, Mediat Kazan, delegjitimimi ose thyre e pasqyrë, si shtash. Dhe ajo që më shqetson më shumë është kjo që nuk ka nëjë reflektim, për kundra zi, e kam thënë më herët një parull, krimin djel krimin, kur bën krime do në t'imbulosh ato, dhe do pësh një krim tjetër, dhe ky është reziku i madhë që i ka nëse Shqipërinës. Pra, këta kanë bërë aqë shumë gjëra, se s'po flasim për këtë tani, po inqeneratore, kompani, e gjitha to, sa që për t'imbuluar këtë,
do të bëjmë shkrime të tjera. Dhe gjëja më shqetësuese këtu pastaj sigurisht është çështja e drejtësisë, që kanë kapur dhe drejtësinë, sepse nuk vepron drejtësia. Kur s'vepron drejtësia që t'jep garanci që ti kushdo qofsh do shkosh atje, por drejtësinë e bën ai Kadiu, që quhet, ka qenë një thënie këthe, Kadiu. Ku po shkon të ankohesh, kush ta bëri Kadiu. Po ku po shkosh të ankohesh te Kadiu. Po dakord, po dakord ti thua për drejtësinë, po dalim edhe në një aspekt tjetër. E lidhim prapë me ngjarjen. Kategorizimi që është bërë, pra akuza që është ngritur nga agjencia e mbikëqyrjes policore për këtë efektivin e policisë, është vrasje nga pakujdesia. Vrasja nga pakujdesia, që të referohemi ligjit, kodit penal, është e shkruar gjob deri në 5 vite burg. Tani drejtësia, çfarë do bëj drejtësia këtu në këtë rast? Drejtësia do japi e zëm në rastin më të mirë mund t'japi maksimalen 5 vite, po dha të 5 vite nuk e përfiton nëse ai pranon gjykimin e shkurtuar, pra pranon që e ka vrarë nga pakujdesia dhe përfundon diku me 3 vite. Nëse ti bën një veprim të tillë dhe pastaj dënohesh, çfarë ndodh me këtë? Po, në rastin konkret kjo nga pakujdesia është, nuk mendohet që ky ka dashur vrasë. Nuk po i hym interpretimit. Problemi që ngrë unë, që funksionon drejtësia, është në kuptimin më të gjerë, që ky person ka hyrë në një zonë ku s'duhet hyrë si pas ligjit, dhe është dhe policë që e di, ka shkelur ligjit. Pa, kështë kishte zonë varë, nuk ishte as vizime, nuk ishte as gjë, aty ishte... Po ca bota ka që dhjetë që shkon një... Aty ishte lisho, sepse bëm lidhje me gazetarin edhe tani live, aty ishte lisho, nuk ishte as gjë fare, ishte zero, kishte edhe një pik që jepte skafe me qera aty dhe kishte edhe ca bidona benzine. Tani unë nuk e di, ti përmëndet disa ligje aty, që... Por, ta thot edhe ajo, si thonë, ndjenja e bonsensit, që ti s'mund t'hysh me një skaft atil, me dy motorra, me ato helikat që të presin, në një zonë ku ka plazhist. Kjo, unë e di që është dhe me ligjë. Ti thua s'ka pas, po unë mendoj që... Me ligjë është, ja, ligjë është ku. Atëhere, ky e di ligjin, e di. Problemi është ky, që në me gjithse është ligji, ky e shkel ligji se s'ka frik nga ligji, sepse thot jam i pushtetshëm, sepse kam njerëz, kam mbështetje, sepse kam bërë për këtë parti edhe për këtë pushtet, si që thua e dikur për udhëheqësit tanë. Dhe në këtë kuptim, ky është problemi madhë, dhe drejtësia që them unë është që duhet veproj, edhe në këtë rast, por në përgjithësi që këtyre njerës dhe të mos ju ajapi këtë guxim, por ta din që po hyrë ti, shkelje ligjin, ti do të përfundosh, keq. Pastaj, bërë një shkelje ligjin, si në këtë rast, ndoshta pa qëllim, sigurisht për të vrarë njerës, po për të letësuar punën tënde, atëhere... Për veç këti që ka shkelur ligjin, i bie që dhe vetë institucionet e ngarkuar nga ligji, për të marë masa i bie që të kenë shkelur ligjin, pra të mos kenë respektuar ligjin në këtë pik i bie. Pra institucionet, njësër institucionet shtetërore i bie që të mos kenë respektuar vetë ligjin që është miratuar në qeveri. Pa dyshim, për shembull, nga sa di unë, nga Italia të paktën që njofë, kur në gjitha ato vëndet quen plaje, që janë edhe të menagjuar dhe nga privat, ka nga ata që privati është i detyruar të marri këta që quhet shpëtimtarët. Rojet e plajit. Pa tjetër është e përcaktuar për gjitha me detaj. Rojet e plajit ti duhet i kesh atje. Se ndodhë diçka, në qofë se ty të mbytet një x, do të vi policia dhe thotë, ku e kishe rojen e plajit? E ke rojen? Rojen të mënë që është i detyruar, që duhet dhe të shpëtoj. Ku e ke atë kull në vrojtimit, sepse ka dhe kulla vrojtimit që kjo roja rria tje, dhe paguen mirë bile, dhe gjitha këto duhet të egzistojnë. Nuk janë. Këtu nuk janë. Sigurisht ka shkelje. Pastaj, hajde ti, se thonë këshu Shqipëria, këtu Shqipëria, dhe thonë kemi turizm të mirë, pastaj. Ky është problem më i madhë. Është i sigur turizmi. Po si që ka i sigur turizmi, bot ledzoja atë që thosht e Blendi Gonxha. Se që atë merri është aty me ata skafistët, me ata njerëzit që hynë, uzurpojnë, dhurnojnë të tjerët, kupton?
për të mos folur për turizëm, për muzikë, unë e kam provuar vetëm. Kam shkuar në Jalë njerëz, edhe kam marrë makinën, e kam bërë dhe shkrim në atë kohë, kam marrë makinën pasaj nga ora 2 e natës, se nuk mund të flije aty, se aty për shembull zhurma që bënin këta, ka që një, është një e famshme, s'po m'kujton të, s'kujtohet emri tani që Foli, Foli Marin. Foli Marin, e kuptoti? Mora makinën edhe unë gjita malit të gjeja një pikë ku mund të flija pak në makinë, se aty nuk flijej. E kupto? Dhe këta, më thuaj ti mua si i kanë marrë këta, qa janë këta? Këta që po privatizojnë plazhet e po bëjnë këta. Pa bashkëpunim me shtetin, thua ti? Jo, zotri. Këta janë zotrit e Shqipërisë sot. E thamë dhe erës tjetër diçka. Këta janë zotrit e Shqipërisë dhe kjo është në këtë frymë, kjo i revolton njerëzit. Një gjë tjetër që të bën përshtypje është që përveç reagimit kryeministrit, një sër institucionesh apo krer të institucioneve të ngarkuar me ligj për të monitoruar edhe për të vendosur rregull në plazhe nuk kanë reaguar fare. Është ministria e turizmit dhe mjedisit që nuk ka reaguar fare, është ministri i brendshëm që nuk ka reaguar fare, është kryetari i bashkisë i marr që nuk ka reaguar fare sepse edhe pushteti rendor ngarkohet me përgjegjësi. Si e komentoni këtë? Po unë mendoj që ky është një problem shumë i madh, se ne presim nga opozita. Apo jo, themi, duhet bëj opozita. Pastaj thonë, jo, po prit, të ta mbaroj idenë. Pastaj themi, po jo, për në opozita është Saliu, është Ilir Meta, që janë kështu, janë ashtu, apo jo, mirë, okej. Okay. Tani vetëm kaq, dhe këta po flasin. Po mirë, ti ke një ndërgjegje, apo kapesh te Saliu? Te Iliri, keti një ndërgjegje që, ore, kjo që po bën ky kryeministri ynë, ose ky ministri ynë, ose kjo gjëja këtu nuk qëndron. Dhe pse unë duhet heshtë? Se kjo është demokracia dhe në brënda partisa, në një pushtet. Apo jo? Dhe më këtu është kapja e gjithë këtyre. Dhe më këtu s'ka as atë që quhet minimumi i një disidence brënda, që dhe në komunizm ka pasur, ndoshta këtu ke ne, jo, por ka pas një lloj disidence për gjëra që bënte partia dhe udhëheqësi. Si ka mundësi në demokraci nuk ka asnjë gjë, s'qëndro ka këtu, s'pas ka asgjë për të kritikuar këtu, qofte intelektual, qofte gazetar që janë me Partinë Socialiste. Po i ke parti një herë më të thonë një gjë që është kundra, që janë kundra Edi Ramës për një gjë më, për një çështje, që këtu e ke gabimin zotëri, unë kam mbështetur, po këtu s'të mbështes. Këtu do më në është kryuar uniteti partisë rreth popullit, si që duhan këta, edhe kush del është kundërshtar, është armik. Dhe këta shohë pse bëhet kjo? Jo se kanë në jashtu, më kanalën e pushtetit, më kanalën e interesave, sepse ata nuk kanë shkuar aty për të shërbyer popullit. Ata kanë shkuar aty për të pasuruar, për të ngrefosur me pushtet, për intereset e tyre. Dhe kanë atë se humbasin këto, po folën. Kjo është fatkeqësia më e madhe. Flet nga njëherë Braçi ashtu sa për thënë që... Po jo për gjitha gjërat. Kupton? Aty duhet të kishte brënda partisë më oponentës. Ata Boris Johnsonin erëzoi partia e tij tani, për çfarë bëri? Patjetër. Bëri vetëm një mbrëmje në kohën e pandemisë që ishte ndaluar. Për tjerët dhe kjo e bërri... Njërë, godit edhe nga skandalja, edhe nga një zyrtari lartë për sjellje, për abuzime seksuale, që kjo i doli në mbrojtje, pra u bën një sërë gjërash. Po mirë, më mirë, u bën dhe ajo, po kjo ishte e para, kjo mbrëmja ishte kryesorja, edhe një skandal seksual që e ka bërë dikush tjetër, që kjo i joni thot, ose e mbronë, se kjo ka mbrojtur, sa i mirë ta hirin dherin fund, për skandalin e kokainës, e marihuanës, apo jo, e tjera e tjera. Pra, por ka reagim në partimë, pra, ikuaj, për kaq ikuaj, që me ndonë ti se të kishte pas një skandal seksual, të kishte thënë në i fjalë, ky Rama ta justifikonte, do kishte, do ishte mbledhur partia, do i thoshte ti tani duhet ikëshe, këtu ke ne. Apo se bërë një mbrëmje, këto janë lukse të jashtëzakonshme për ne, po për japë si shëmbullë. Do mënë që brënda partisë nuk ka më asë një zë. Atëhere Nano bërë një loj, kujtohet katarsisin e famshëm, kundra Ilir Metës, pati diçka, dhe a i ndoshta për intereset e veta e bëri.
por gjithsesi kishte diçka aty. Jo, herës kishte zëra kritik nga ashtu quajturit senatorët e Partisë Socialiste që dinin herë herës. Ky është degradim i madh. Ky është degradim, ky është putinizëm drejt putinizmit. Me rreziqet e mëdha që ka kjo, sepse autoriteti i pa kontrolluar nga demokracia sot kanë bërë një shkrim bile lidhur me oligarkët. Edhe Putinit edhe. Nëse ka është tjetër tema, jo, por gjithsesi thelbi është ky. Duhet kontrolluar pushtetin më. Duhet kontrolluar nga forcat e tjera, përndryshe si jemi në demokraci. Ktu si jemi në demokraci, kanë frikë dha ata, edhe në një nga ata do të heq nga puna, do të ma në rastin më të mirë. Po ndërkohë cila është rrugëzidhja sipas jush dhe cila është le të themi shpresa për ta ndryshuar këtë? Duke parë edhe rrotull, duke parë edhe forcat e tjera politike. Po, rrugëzgjidhja është e gjatë, e vështirë ndoshta, por e para reagimi, mos humbje ndjeshmërisë në këtyre gjërave, edhe rezistencë ndaj të keqes, çdo qytetar, sepse pastaj diku vjen e mbushë trashet aq sa ndodh, nuk do të ishte mirë që të ndodhi një gjë e rëndë. Unë nuk jam për atë katraurën. Por rruga çon aty, nëse ti s'dëgjon për asgjë dhe bën shkele me radhë, atëherë mund ndodhë dhe katraura. Por rezistenca është mbi të gjitha. Ose dhuna, rritja e diktaturës, rritja e dhunës. Unë këtu e shof, tek rezistenca, që është me fjalë, me protesta, edhe pastaj nxitja e drejtësisë. Në çfarë mund nxitet drejtësia? Po edhe me protesta, kur s'dëgjon, kur janë faktet. Edhe me protesta, se unë nuk di me çfarë ta nxitësh drejtësinë me tjetër gjë. Por jam i bindur që problemi kryesor, ku vjen puna, nena vjen tek drejtësia e kapur nga krimi, e kapur nga gjitha këto. Sepse po të vepronte drejtësia, do të kishin frikë nga ligji dhe nuk do kishin ndodhur shumë gjëra në Shqipëri. Ktu është anaskaluar drejtësia dhe përgjegjësia e drejtësisë është e madhe, por pastaj është drejtësia kryesorja që mund ta ndryshojë. Apo është politika, është lufta politike, se ky është një problem, se në Itali u bën manipulite atëre, në qofë se e kujtohet, që drejtësia u bë për një moment e pavarur, filloj të kapi, të fusi. Por gjithë analistët që sotëm thonë që dështoj të ke fundit, edhe nuk mjafton vetëm drejtësia, po duhet dhe mediat që të të mbështesin, që të bëjnë presion. Duhen gjithë ato që janë instrumentat që ekzistojnë që demokraci të respektohet ligjit dha. Këtu s'funksionojnë, këj i ka kapur gjitha. Presidenti të reagoj. Apo jo, të të shi spodim, të shohen dhe presidenti si dosilet për shumë gjara. Për ndryshë qa me marë hujnët edhe me dalë me hujnë protest. Me hujnë, po. Të falenderoj për bisedën. Falenderit. Isha me Fatos Lubojnë në këtë bistet, kryesisht për ngjarjen në Potam të Himarës dhe reagimin për të. Do të shkëputemi tani për publicitet.